nuk besoj që ka okay, thënë. Okej, ju mund të më thoni që ëndrat nuk janë ndaluara. Pa dashur të pa nuk e kam në konotacion. Me batutë ëndrat janë edhe ka rrezik nuk dalin po. Jo, absolutisht, jo që s'dalin. Unë nuk besoj që do nuk është e superuar historia e ndryshimit të kufive, historia e pretendimeve, historia e të gjithave. Sot ka një interesim real. Sepse ç'a ndodh? Por bashkësia e komunave greke në jug të Shqipërisë nuk është e përfunduar. Jo, edhe ky është një abuzim, por shkak të një lapsusi të zotit Dule e kapën në një emision tjetër po pra, dhe e trashën. Këtë thash unë që ëndrat ndonjëherë e nxisin njeriu të bëjë lapsuse. Më beso për këtë sepse ja më lër të thash. Sepse ëndra është subkonsciencë. Lapsusi buron nga subkonsciencë. Si analizë, unë nuk jam nuk ka lidhje kjo. Po të them një gjë. Mirë, spot. Ka një interesim real sepse të paktën për imarën që unë ditë të flasë, është e vetëm e mundësi në një vënd që ti je prej e abuzimit dhe të ka i që ti jep certifikatën e lindjes, nuk ka kombë në botë që institucioni më i rëndësishëm të jetë hipoteka. Për një imariot, sot të ëndra është të ketë hipotekën... Problemi pronave, zoti Suli, për itës e vërtetës e kemi të gjithë. Është vetëm i gjithë Shqipëria po e duan. Po nuk ma të zhbën kjo mua atë që them, jo, sepse unë interesojnë për bachen time. Jo, dakor, absolutisht. Është drejt, është drejt, po... Ju jetoni një pjesë... Jam rranë 2000 veta në Shqipëri për pronë. Nuk ka problem, një pjesë të vitit unë jetoj në Tiranë si të gjithë neve. Ne kemi certifikat pronësie për apartamentet që posedojmë, apo jo? Në i marë, shpinë e gjyshit e kam të 1800 e nuk e di se sa, nuk kam asgjë. Unë jam i lumtur që ti e ndjek këtë çështje, biles uroja të kishin dhe shqiptarët në shtetë në mbrapa, si që keni u greqit, që ti ndimoj shqiptarët dhe të marën tonë dhe vedhë. Dhe i marë i otët për shkak të dy shtetësis në pjesën më të madhe të tyre, që kanë gjetur? Kanë gjetur një mundësi që të mbrohen nga kjo gjë. Kanë gjetur një mundësi që të vend të ankohen në një vënd që është një qik më i fort dhe ngre zërin për këtë padrejtësi, është primordiale çështja e pronave. Një njeri që e cënon për çështjen e pronave, një njeri që i thua nuk ke shtëpi dhe i kap pasigurinë juridike, i ke kapur gjithçka. E bën të rikatushëm, e bën të cënushëm, i ndryshon jetën. Dhe nuk ka se si Greqia mos të interesohet për njerëzit e vetë. Në fund të fundit, kjo është detyra e një kryeministri të një vendi. Mirë, për shkëmë të fundit të intervistës dhe të bisedës, qëfar do lodhi, zotë Sulin, në të arme, do të vjoni betejen, do keni ndonjë aksion tjetër, protesta e tjera? Po kush është në opozit, fjallën edhe betejen ligjore ka. Nuk besojmë që do ketë në një reflektim. Ndërkohë, zotë Dule u qëllua me vezë në seancën fundit. Po, para se të mbaroj, zotë Dule, kam një koment që çdo 4 ditë kryeministri vendit del dhe flet për zotin Beleri, sepse ka hall që mos gabojnë këta të gjykatës kushtetuse, se është çështje e masës arresti në gjykatë kushtetuse, se mos gabojnë këta të gjykatës kushtetuse dhe e nxjerrin nga burgu. Pavarësisht se ata kanë 3 muaj që nuk e nxjerrin datën. Do të një koment për goditjen me vesë të zotit Dulën, nëse keni. Po, një koment e kam në fakt, po e them me rezerva, në fillim kur ndodhi, na u duk si një gjest që i ndodh të gjithë politikanëve absolutisht. Nga ulumtimet që kemi bërë më vonë, ky personi që e ka qëlluar nuk na del që është një miran i rastit, po na del që është një njeri i përfshirë në strukturat shtetërore dhe është një njeri i vënë të bëja të punë dhe e kemi me fotografi që është mik me të infiltrorin e policisë Arsen Ramën. Nga kush kontrollohet të është i vënë? Nuk e di nga kush. Nga policia, nga shërbimet të tjera, nuk e di në ditët në vijim, sa vdo që ta marrë vesh, unë do të bëj me dje, ju dhe të gjithë tjerë.